Për gjatë muajit dhjetor, është ndarë kësti 3 i dëm shpërblimeve për të burgosurit politik që janë gjallë, tërkoj që kësti 4 pritet të ndahet gjatë muajit janar, bënd të ditur sekretarja pranshoqatës ishtë të përndikurve politik Dega Korç, Shpresa Merdane. Ajo, gjithashtu thotë se për gjatë muajit janar, do të përfitojnë këstin e 3 edhe 3 shgjimtarët e ishtë të burgosurve politik. Si që jam e njoftuar, në muajin dhjetor, mbaroj, dhenja e kestit të trejtë për dëmë shpërblimin, për të burgosurit politik që kanë mbetur gjallë nga diktatura komuniste. Po, në fund të muajit dhjetor, doli një listë me 460 emra, me ishtë burgosurit politik dhe njëre dhe kësoj të cilët kanë mbetur gjallë nga diktatura me egrë. Për të marrë kestin e katërt. Nuk kam njoftim që i marrë, apo jo, po njoftimi doli në televizor. Në buxhetin e vitit 2015, do të vazhdoj, me qënëse janë 20 milion dolar, do vazhdoj shpërndarja për personat që se ka në marrë kestin e katërt, dhe pastaj do të filloj me trashëgimtarët e ishtë burgosave politik janë gjallë. Së është përsaktuar datë, po që buxheti i vitit 2015, i cili është përsaktuar 20 milion, do me thënë është 2 milion dolar më i madh se i vitit të kaluar, do të plotësohen me kestin e katërt, ata që si kanë marë, dhe pastaj do të filloj me trashëgimtarë. Ishtë përgjësërve politikë.